E kanë titulluar zbulimi i Biblës duke sjell për qytetarët Shkodran një ekspozitë origjinale dhe tepër domethënse. Kjo ekspozitë vjen si iniciativë e kishës ungjillore Ringjallje dhe Jeta në Shkodër. Sipas organizatorëve, kjo ekspozitë synon të jetë dritë dhe të ofrojë për publikun ato çfarë ky libër i shenjtë ka brenda tij, duke e sjell në një mënyrë tepër origjinale. Kjo ekspozitë që kemi hapur, që titullohet Bibla zbuluar, në fakt nuk është gjë tjetër përveç se demonstrimi i asaj çfarë historia biblike dhe tekstet biblike thonë në lidhje me historinë e njerëzimit. Pra në theblin e saj është lidhur mes arkeologjisë, historisë dhe teksteve biblike. E veçanta që mendojmë se është interesante është lidhja ngushtë që ekziston mes përkthimit të Biblës dhe gjuhës shqipe. Për këtë arsye ne kemi kushtuar një stend pikërisht të veçantë kontributit që rilindasit, por jo vetëm kaq, por edhe fillimet e gjuhës shqipe janë pikërisht lidhura me përkthimin biblik, ndër të veçantë siç e dimë me Sharrin Gjon Buzukut në 1555. Por disa ditë më radh, qytetarët dhe besimtarët kanë ndjekur këtë ekspozitë e cila vjen për herë të parë në Shkodër dhe pritet që të jetë prezente edhe në qytete të tjera.